Unë, në shmur e kombit, Lazim Shala. I lindu me, në shtator 1965, në fshatin Babalas, kumuna Desionit. Për ndrejt qazimit një me Shala, kishin 6 fëmi, 4 djem e 2 vojza. Unë isha i martuar dhe kisha 3 fëmi, 2 vojza e 1 djot. Shkollën fillore, kreba një Gramacel, nësat të mesme në Gjakur. Registrojnë në shkollën e orë teknike në Krejza, unë të tërën të ndërprej për të shkuar në shkërbimin për shtarak Jugoslav në pjirë të Slovenis. Pas klip nga Ushtria, unë sonë e fabriket e elektromotorve në Gjakur. Gjatë vitit 1989, isha ndër organizatorit kërësor të demonstratave në Gjakur. Ja morë disa një beseda informative nga organet e sigurisht të dërorë. Në 9 maj 1997, pasidhe shtëpia ime në Babalaq. Dhe me morin së bashku me valoni stacioni polisur në Rizdis, ku ke shtrejto valonshëm. Pas masakrës së Drenises dhe sulit në Glëgjan, të policisë dhe paramilitarve sërbë inkuadru në rrallë të Urqekes. Me 18 prill, unë marrë detyrën e shrejpit të shtëpit në Babalaq. Me 21 prill, njësi luftimit ku dalu në vijë në portë të frutit. Në përleshjet 25 prillit plagusëm. Pas shërimit ka morë pjesë në luftimit Rastavicës, prej Lepot, Carabregot dhe Jablanicës. Shpesh kam bërë sigurimin orë e sigurimit transportimit të armëve në pikën kërësorë të lëkurës në herës. Pas ofenzivave gushtatorë 1998, kalova kufirin Kosovë Shqipëri, me voni pashkon brigotës një tretet agime Madoni, në qendrës të rritur në Popaj, ku po paracita vëllënëtarështë. 15 mars 1999, kryon në forësat Komando Delta, të dheqën nga prurin Anton Qulli. Unë, Vilazim Shola, njëftohë për krah, Agim Ramadanit, Salih Sekut, Zimajt Vetat e tjere. Me 31 maj 1999, të piramida Ceni, ndeshën me forësat Serbe. Armikët i avrom 4 pjestarë. Në këtë aksion, u ditëm nga një snekërës. Bashkë me mua avrallë Zimajt Vetat. U varës në koshorë pranë shokët e tjere.